Nga lëvizja e Lirida thonë se 30 vite jemi dëshmitar të sakrificave që i te i kaluan për të bashkëqeverisur me popujt tjerë në Maqedoni, por si pas tire kjo bashkëqeverisje nuk dha rezultatet e dëshiruara dhe se është koha e fundit për ndryshime. Nga lëvizja e Lirida thanë se tashmo janë duke u bërë përgatitjet e fundit që kjo lëvizje të regjistrohet si parti politike për të marrë pjesë edhe në zgjedhje. Nëse i fitojnë zgjedhjet si shprehen, do të formojnë edhe parlamentin e Iliridës. Takimi sotëm është qëllim që të riafirmohet dëshira e shqiptareve që nga viti 1992, të cilën e shprehen në referendumin e vetë. Dhe 23 vjetë jemi dëshmitar të sakrificave të cilët i te kaluam me dëshirë që të bashkëqeverisim me popujt tjerë. Mirë po, kjo bashkëqeverisje nuk i dha efektet dhe rezultatet dhe tash ne analizuam dhe pam se është koha e fundit që të ndryshojmë mendimin dhe të bëjmë përpjekje që të ndryshohet pozicioni dhe statusi i shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut, pasi jemi popullat me shtrire kompakte dhe numër të madh të demografik, të cilët me normat ndërkombëtare dhe me kartën e OKB-s dhe dokumentet e Helsinku, ne na takon të kemi qeverisën autonome dhe të kemi Republikën e Iliridës, e cila është shprehje e vullnetit të qytetarëve shqiptarë. Që të arrim deri te regjistrimi si parti politike dhe të marrim pjesë në zgjedhjet dhe në kampanjën zgjedhore do ta parashtrojmë kërkesën e federalizimit të shtetit dhe nëse i fitojmë votat të qytetarëve, me automatizëm ne do të themelojmë edhe parlamentin e Iliridës, i cili do të funksionojë si republikë e dytë në kuadrin të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne kemi aplikuar dhe është pranuar, pasi nuk ka ndalesa juridike për kërkesë federative, është lejume, dhe të shohim derisa të marrim regjistrin dhe atë do të veprojmë si parti politike.